Europa Nostra Organizata kryesore trashëgjimis në Europë dhe Instituti Bankës Europianet Investimeve kanë zjerdje një raport teknik dhe financiar që përmban një plan veprimi për të restauruar 12 ndërtesa religioze pas Bizantine në Voskopoj dhe Vitkuq në rajonin e Korqës në Shqiprin, Juglindore. Ndërtesat fetare u listua në dërmjet shtatë të rezikuara vende trashëgjimi në Europë në vitin 2018 pas i nominimi të bërnë nga fondacioni e shkuara për të ardhmen me propozim të restauratorit korqar Kliti Kalamari. Kalamata. Raporti u formulua në bas të rezultatit të misionit 4 ditor në Shqipri, të ndërmarë në data 18 dheri në 21 shtator të këti viti. Gjatë misionit, ekspertët të trashëgjimiz dhe financave nga Europa Nostra dhe Instituti Bankës Europianet Investimeve vizituan nga afer kishas në Voskopoj dhe Vithkuq dhe u takuar më pas më autoritetet kombëtare me qëlim për të mobilizuar për për të shpëtuar këto ndërtesa ikonike religioze. Ky grupi 12 ndërtesave përbëhet nga 10 kisha dhe 2 manastire, ku më të hershmet datojnë nga fundi shekullit 14 dhe pjesa me madhe tyre në shekullit 17 dhe 18. Këto kisha janë të veçanta për nga historia dhe forma atyre dhe përmbajnë vepra artit të mrekulueshme, të cilat meritojnë të restaurohen si trashëgimi kulturore, si dhe për përfitimet e mundshme të turizmit në këtë rajon të pashvilluar. Ministria e Kulturës është të përfshirë veçanërisht në filimin e restaurimit të këture monumenteve në rajonin e Korqës në përmjet Departamentit të Saj, rajonal të trashëgimis kulturore. Shumica e 12 ndërtesave kam pasur disa restaurime thelbësore, mbrojtëse të ndërmara kote fundit. Restau restaurimi a freskeve tashmë është aktiviteti kryesor dhe që përfajson më shumë se 70% të punës të re. Shkala e punës të propozuar është dukë shumë e madhe se më parë dhe do të kërkojë burime shtesë, por deri më sot, restaurimi a freskeve është të kryer nga ekipi vogël i dedikuar brenda dretorisë rajonale të trashegimis kulturore në Korçë. Si pas raportit, projekti për gjithë shumë i rehabilitimit për 12 ndërtesa fetare vleshtsoj të kushtoj rrëth 4.3 milion euro janë logaritur dy alternativa, përkasisht një fazë prioritare për tre kisha që kushton 1.4 milion euro dhe një program për të gjitha kisha të voskopojës dhe vitkuqit me 2.5 milion euro. Si pas raportit, tashmë përpjekje duhet të bëhen për të siguruar financimin e nevojshëm për mes mekanizmave të ndryshëm të disponueshëm nga bashkimi Europian dhe Banka Europiane për indërtim dhe zhvillim.